kemi pasur një kriz të rritjes e çmimeve, por kemi pasur që disa prodhues kanë kuptu gjendjen, kanë kuptu, mirë kuptu situatën, por disa të tjere dhe nuk kanë mirë kuptu situatën dhe ne si qeveri, si ministri është dash të ndikojmë edhe të marim dhe prime, sepse për ndryshe do të kishte pasur edhe ndonje te i lartësi të çmimeve të disa produkteve, si që është shembuli produktit të vajt, produktit të vajt ushqimore dhe produktit të naftës, por edhe spekulimet e tjera në çmimet kryesisht ushqimore, të cilat i kemi analizuar në treg dhe kemi vrejtur marzh tregtare të parësyshme me një rritje të jetë të parësyshme, sidomos produktet ushqimore që janë vezet, pastaj buka e të tjera. Pra i bie që ju që se kanë mirë kuptuar, kanë shfrytzu situatën? Është shfrytzu situata, por ne morëm disa vendime sa i përket legislacionit të naftës, sa i përket mbylljes së depove për vajin, që ishte me një çmim prej 1.21 cent deri në 30, prej çmimit të importit 1.21 cent në çmimin shitës 3.49 cent për një ditë, për një orë, të gjithë të koordinuar dhe ne si qeveri është dashtë të inspektojmë të gjitha depot dhe kemi gjetur edhe madrat e pa deklaruara, kemi hasur pashtu në vështirësit e tjera, në mos deklarimet e tjera dhe është dashtë që të mbyllim këto, por edhe të negociojmë me prodhuesit vendor për blerjen, rritjen e shtimit të rezervës shtetërore në rast të ndonjë krize të destabilizimit në treg, si qeveri që të ruajmë sigurinë e popullatës e më shumë. Pra, është rritur rezerva shtetërore? Ka pasur një rezerva shtetërore është rritur për gjithsejt 16 fish më shumë gjatë vitit 2022. Kemi gjetur rezervën shtetërore në një shumë të caktuar për të siguruar popullatën tonë kryesisht me produktet e ushqimit. Kemi rritur rezervën e grurit, vajt, kemi rritur rezervën e sheqerit, naftës e të tjera. Rezerva është rritur nga produktet që vinë nga jashtë, janë të përdhemit produsve vendor? Jo, kryesisht është furnizim nga vendi, nga vendi. Kemi edhe import, sidomos import të importuar nga Franca, nga Ukraina përmes Turqisë, dhe kurse produkte tjera që janë ushqimore janë kryesisht nga vendi, por edhe nga Evropa.